Nuk ka lidhje karakteri. Ilir Shaqiri flet për Beatrixin. Dalja e Beatrixit nga Big Brother VIP bëri pa dyshim një bujë të madhe, jo vetëm jashtë, por edhe brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lidhur me nominimin dhe largimin e saj ka folur dhe vetë personi që e çoi në televotim, Arbri. Ai e ka diskutuar me Ilirin se si Beatrix nuk do të ishte nominuar asnjëherë në shtyp. Ai ka diskutuar me Ilirin se si Beatrix nuk do të ishte nominuar asnjëherë në shtëpi për shkak të miqësisë që ajo ka me banorët e tjerë. Iliri theksoi se është i vetmi konkurent që e ka nominuar Trixën për shkak se ndërhynte her pas here në debat me Denaldin. Ndoshta Trixa nuk ishte për të dalë kurrë në nominim, sepse të gjithë e krehnin nga mëngjesi deri në darkë. Vetëm unë e kam nominuar Trixën. Ndoshta ndonjë banor i ri mund ta nominonte. Unë një herë e nominova Trixën pas debatit që kisha me Denaldin, sepse e pash që ndërhyri aty është shprehur ai. Ndërkohë ai e cilësoi Beatrixin si një nga personazhet që nuk ka bërë loj, por ka ardhur për të ndërtuar familje.